U ngrishin, as nxemja nuk i nxejke, o vlla. Me më thonë dishu, dishu. Nuk ba, se unë jem një femën, jem nanë, edhe unë ja kthej. Si burrat ja ktheva, a po do naj me burra me pas punë, edhe unë jem burri këto. Gjys burri, gjys gru. Se jeta më ka bo edhe Se ti e nanë, more edhe për bo. shembull si ofendim se të tha dishu demek se mu dok seksi. Dishu mëre, dishu, jo, kur thot, dishu se po do kësh bukur. Ludo, fjallën kur të qeq, s'besoj s'ta ka bo. Dëgjoje fjollën, vesh një minutë, se jam s'ta ka femën. bo. Qërëm, unë e qëtash po të thom ty. Ludo, dishu, dishu se po do kësh bukur. Okej, është e pranushme. Dishu mëre, dishu, Aha, në varet qysh... dishu mëre. Do të thonë, zone e ban muzikën. A je tu kuptue? Kjo Po që, është, ta po të ka kallëzoj diçka. dalë, se këtu ka diçka. Ka A gjete. ka diçka, fol. Po thosh si në qysh të ka thonë të ka prek. Dishë Jo. mëre, dishë. Kishe, po s'po ta mon mu desh. Mu, s'mu ma mon. Pse mu une vuj për mu desh. Jo vlla, unë e zvuj se kejtë e din dynjaja që unë jem desh. Si Adelina Ismaili shu desh, e para unë e kum bo fucking bitch kongën e krejt këto. E din ato dynjaja, po unë jem marrë këtu me najt si njeri, me fol, me bo tema, apo më rrijet me këto, apo më rrijet me ty, me so karaktere. A o që është? Po mos e merr. Këtu nuk jena për muzikë. Mos e merr. A jena për muzikë Po, këtu? mos e merr, s'keni Kush po kënon ma mirë? Nuk jena. Ja. Këtu jena Si që po cila e jetojna, ka- po ojna, po pina, po flejna, që po qumi, qa po bojna? Unë pra me po Edhe kujna pi kthen, qa pi kthen? Pra me po ta që të lafa. Që kjo është, Ludo? Si cili shtu mrena për Esenca, egon e vet, shkurt. për interesin e vet. Sigurisht. U, interesin. është për interesin, Qa është? rregull Po, është. një farë marrëveshje, Unë s'ka, o Ludo, nuk kam unë fjolla se s'u mjeti mu, se kena mu njoft ma shumë këto. Nëse o kismet don Allahi, me nejt unë këto. Na kena mu njoft dhe keme mjoft fjollën e vërtet kush o fjolla. Unë se të të paragjiku kur zem fjollë. Unë Unë jam të dosh me të jam thonë se mos i shumë merr direkt. nga zemrës. Unë nuk di me filozofue, si asnjë këta. Po, nga zemrës. Nuk filozofoj une. Unë ta thëm shqiptar, s'ke qysh është, takt preme e ki me mu. Unë e du që ato, se është karakteri jam o vlo, s'muj me ndryshue. Asnjë njeri pa gabime sa. Sigurisht. Se ti e ki morë si ofendim, Ofendim është ajo. A më she mu frajeri, a më she nona, a më she qika, dishu, qa është ajo pu? Edhe une normal që e shoj, se edhe unë kom burni edhe une. A u mrec tash kjo punë, nuk krya? Unë me to, i thash, familjes i kërkoj falje. Se, Ja, ka është familje. familje, në regull, Edhe ka nuk më familje. intereson ajo pjesë. Me fjallën, kur të ma thot mu, le të menon, mos të që si lopa boglën. Po, mo fjollë që seriozisht e O, kam, Ludo, familjen e me ka. mu nuk ka loja, o vlla. Vish po të kallzoj. Por edhe ne po tham, s'besoj se ta ka bo me çat qëllim që shit e thjet. O, Ludo, unë e di, more Ai ka vlla. dosh për shembull ditëlindjen e Dolgjës me Po leja be këto fore ditëlindjen e Dolçës, o vlla. Le se njerëzit e din popullata Po, jashtë, qysh- kush ka kapacitet ma shumë, kush nuk ka, e nuk jem budallgjinja. Ama ba me të diçka. Ti kje do më thonë me fistan. O ti mrijet cakun A tënd, ke o të vish fistan, a pak, ke apo me më të- lën vish ta shpjegoj. Ti mrijet cakun tënd ku po do me shku me Dolçën. Edhe çfarë po do me bo? Ti mrijet cakun tënd, unë s'po ta nali. Unë s'po ta nali, as nuk po ta prej udhën përpara, me thonë jo mos ec përpara, o halal të koftë ec përpara. Pasha të madhin Allah. Thëm, halal të koftë Ja, ja. hapi dorën edhe këshyri me të një mu ma shumë. Që ashtu e kam zemrën une. Po mos u muno mu me tendenca, me ardhen. Deshe, deshe, deshe më re. Apo më kupton? Po, në rregull, Kishe s'po pa guxo mu ke- desh. Unë e desh na mërdhina edhe Po, në nuk rregull, ma në- nin. diçka se të marrok Une, logjika. a din çka e marrë të mërdhinën? Sfidë tjetës e marrë. Po diçka se të marrok Se kërkosh nuk u dek të mërdhi, kërkosh nuk u dek pa hongër buk, Po, fjo. një, gjinja ka najt edhe ka një mujnë ashta pa hongër, vish me ujë, edhe me najsen. Nuk des njeri, jo se njeri Zoti e ka bo të fort. E ka bo Zoti të fort, Po, e ka kriju që pi është. dheut, e ka maru të fort. Po kallzëm ti mu sfidat, sfidat cilat Ti s'munesh ti i ke- sfidat e tua me Tedit. Ti i ki sfida 40 vjet, ai i O jo, si kam unë 40 vjet. Ajo, jo, ka dal, a pi thot vetit burr mashkull. Unë kur ti thot burr vetit, Amo fjoll, si të më lanë pak ka logjika. Mos e merr si kritik, mendimi jam o kjo, ha? Po. Mendimi jam. Ti ke ti ke e desht. Ti do të thonë ke vesh me mini, ke vesh për ta marrë për mu. me, jo me mini sy, me fustan jam kondi. Këto shpinën qetë qetë loja. Se tha me desh vinjakin, çka të pengoj aty? A, O- nuk tha me desh fistanin. Ludo, Po unë, fjoll, s'tha me desh fistanin. dëgjo, Kuptu, Ti desh ke. unë kur vi me jetu me ty, A jam gabim shtu Ardi? Jam të ju ndigju, a me vlaçkës një Ludo, cigare. unë kur vi me jetu me ty, Po. që to jena ardhë me jetu na, Po, po qumi po hajna po pina. po. Edhe... Po shka të pengoj ti me desh vinjakin, ti ke veç, do më thonë... Pse me qëllim e ka bo? E din ai arsyet e veta, ai le... Nuk kom nevoj me fol une, e shohin publiku jashtë. S'kom nevoj me dhonë arsyen pse e ka bo e. Dramat e tina. Rega, ty shtash të pasa pengu, zani që është pasa thonë. Deshe, deshe. Po ti ke veç e desht me tesha. Ti do më thonë, ke Ai s'tha më desh sëllak. Ludo, unë e pe spjegoj, s'di a je tu më kuptu, vlla. Ja, të kuptu, po se të marrok logjika. Logjika po. është që me qëllim e ka bo. Po fjoll, edhe nërë po tham. Për me mshti mu, për me mu qartën. A tha me desh komplet teshat, a tha me desh A je dim pse e ka thonë, dishu, dishu. Atë rileqja. E ki morë shumë si në ofendim. Ludo, nuk kam qef me diskutu mo, se a din qysh, dje u diskutu, sot e diskutu po bot bajat. A je tu kuptu? Jo, jo, po se ti erdhe që the, je nguc, unë the ma herët këto. Që të që the ti pak temperamente, Temperamente, po. Unë the, se ti e ke, e ke di që unë e, kum, e pas në sho. Jo, temperamente, unë të është dhe më thonë. Jo, ti ma qele muhabetin, se unë se kësha qele hiç këtë muhabet, se unë s'kom interes për ti në sen. Unë e qëta është dalë për shpisë dhe po Allah së manë. Se unë jem fjolla, o vlo. Po fjolla, mo në të veta... Nuk kom komplekse. Amo fjolla, në të veta një pyetje, ti hala s'ma dha përgjegje. Unë ta dha përgjegje. Ai nuk tha me desh komplet fistan. Ai tha me desh setrën. O vlo, ai nuk thot... Logjik jam të thonë. O mendimi jam. Ai... Ty të ka pengu Me prek nervin, o vlo, me prek nervin. Që i pasa thonë, i pasa E qa i bjen kjo me qëllim pe bën? Çka i bjen kjo? Hyp se të vrava zhryp se të myta. Leo ludo më zbaj gore dhe ti fol drejt o vlo. Drejt jam të fol për zotin. E, ma, të lutna. Jo që jam femën. Po fjoll. Për femën mos ta nin, hiç. Vallaj edhe senet burrnis ti foli. Me çka dush? Po këtë rregull po thash me pas. Dishe fistanin, ki drejt me reagu shumë keq. Dishe fistanin. Kur kom thonë kujdes për do sene sa më rahat je. Jo, jo, setra nuk nuk është ashtu. Veç emna mos Menimi jam është. Ludo. Që kaq. Menimi jam unë kam qef çka po them. Si ti, luftë, fazën e dytë, ta dish që ato tash shumë merren parasysh. Këshilla jam është. Më e dyta. Ndroje kasetën. Ofendimi shkon me të pas thonë. Ke thonë që ke thonë të parin. Ose tregoj. Ajo ka në ofendim maksimum. A se ta thonë të vetë. Unë veç kom fillu, për nuk jenë të e vrejtë. Po du me i përdor do fjalë shtu që shi thëmë. Njejtë është o Ludo. Njejtë është. Njejtë Ty të ka pengu zani që ka thonë. Tash e mora vesh. Më fal, Fjolla. Edi, Këtu mrena, Ludo. S'ka pas me qëllim keq. Njeriu qysh e ka zemrën, qysh e qet pi gojës, qashtu unë e mendoj shfaqet. Edhe u kry ky sen. U kry. Mos i merr senet nga zemrës. Jo nuk i marr, unë me më vjen keq pej fëmijëve të mi që i kanë 22 vjet, dishu dishu. E normal që e më detyroj, unë më detyroj o vlla, më detyroj, më detyroj. Ty të ka pengu zani që të pasa thonë. Ai kish mujt me thonë hajgare për shembull, Se po ai, ai zemër nuk mund me pas sa kam unë. Kur? Po, Jeta e tina edhe 100 vjet me jetu ai. Që që po thë, kur zemrën, zemrën teme nuk mundet me pas. Oh, jo. Sot dhe 700 vjet me jetu. Femnën duhet, që ai duhet, femnën duhet me respektu si femën, mashkull mashkull. Edhe po më thirrë në ditëlindje. Unë s'kum pas me dolë që në kur farë muhabeti. Unë më respektoj që i kam thirrë në ditëlindje. Shumë faleminderit për sajna, ja di për nder, edhe për respekt për krejt. Ama ti në ditëlindje të femnës tone që po pretendon me pas grua, fëmija, ku di gjohën, mendimet e tina, po që është ti mu? Po ma bën, dishe, dishe, fem, ditëlindja e femnës tone. Ti mos bëj gare lud. Do sa ne janë, jo los Unë tha, unë thash, unë e kuptova. Po, urdhno, jo lirisht, unë jam e gatshme. Ti. Po? Nuk duhesh me ja prish. Po, që ashtu është? Po, ai më thirri mu. S'ka lidhje. Ti, nëse je më shumë, me pak më shumë sa sa ai, ai është mund me qenë 22 vjet e ka vajza jote, ai mund me qenë djali. Jo, sa i din dreqni. Nuk e besoj. Më fal, a mund me dhënë unë mendimin ajo pa e. Unë s'kam dreqni, o ti o ti djalë. E di bre. Unë s'kam. Unë nuk di sherr. Unë nuk di sherr. Ama ai nuk e besoj që ka pas me qëllim keq. Edhe unë që po E u kry. Ai ka pas se heku mu duk ma bukur. Për zotin se ka pas. Ai me bukur, mu duk ma bukur. Unë i thash jam i pason, Edi, Po, po, fjoll, ale, dishe bukur. fistanin, Po. kjo ka drejt me reagu qysh do. Po normal. A, sepse ka thonë dishe vinjakin, Jo dhe ka pas që mu duk ma bukur, ama ka qenë ftohtë. Desha, desha. A mo qysh i ka thonë kësaj pe pengon. Preket fjolla pak shpejt prek. Ata he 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 he. E ka zemrën e mirë. A? Kjo e ka zemrën Flori. Vallai për mu vlen vetë zemra dhe shpirti, se tjerat shkojnë e vinë. Edhe nijeti. A? Nijeti e personit. Ne gjykohemi gjithmonë sipas nijetit. Mu vlen, s'më intereson, a je njeri thjesht, A kush je, atë e ki, a je individ, për mu je njëjtë. Njëjtë, po. Eh. Po një të gobra, mu më ka ra me ne me vipat e botës, me Kim Kardashian. Krejt. Po të ka drejt. Ata janë krejt normal, nuk intereson hiç. Krejt jo normal se s'kan komplekse janë të gitë dojë. Na bon, i bojnë atë mëdhojnë mendime, kujtojmë se janë pa të prekshëm, krejt njerëz janë kanë probleme se s'ta merr mendja. Së du. Bilioni njëni do vipa krejt, si të Shqipërisë, si të Kosovës, si krejt, krejt i kanë luftën ma të madhe me vetveten. Po. Ma të madhe luftën kanë njeri me vetveten. Me vetveten. Me kur kanë hiç. Po. Edhe armiku ma i madh i njerit është vetvetja. Vetvetja. Çka pi baj ky njeri vetes? Sa bon kërkosh. Kush ta bon? As regjisori, as regjisori Scorsese. Fatin e bën vet. Qashtu. Qysh ja prish? As Scorsese s'ta ban ma të mirë, po. çka baj, çka i bën ti vetvetes. Po. As regjisori ma i mirë i Hollywoodit. E vërtet, ajo është gjys ajo, do. Po, po edhe qatë qëtë jeta dhe qatë S'provon. Ato janë sfida t'jetës. Me nis me reagu në çdo sens që kam nervozu njerëzit. Unë duhet me lujt për i Jo, nuk do, jo. për, për asë Për mu ka thonë o drogrash, peder, mirët masi, kur s'kam reagu. I kam kqyr punët e mija, i kam kryt punët e mija, mu nis mu mirë me njerëz ti kur, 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 kur knaqësi s'kemi po. Jo, unë s'jam mirë. A je ti, a je ti me vetveten? 100%. 100%. Se shka mendon ti për mua problemi jetë. Sigurisht, sigurisht. Mendon gjithë ditën ti për mua, dhe për shka? Që se ti mendon për mua, knaqësia ma madhja jam, do më thonë, ti të ku ki, unë të ku këna mendimet tua, do këna të këna shumë interesant. Po. Do më thonë, ti të mirë me mu. Unë, unë. Po, po, shumë është e vërtet. S'ki nevoj fjollë mu, seriozisht e kam. Unë të kallzoj drejt, merë po, nëse kërkove falje familje, unë jam një familje, dhe po, familje. Po, po, ja, ti nuk i kërkove falje, se ai du të me, du të me dit qa që të figoje, edhe u kry, se e, çka të ma thot mu me m'prek karakter, nuk e lejoj, se lejoj e vlla, edhe u kry. Se jam qashtu. Se unë s'kam qef, familje më shajtë. Unë jam origjinalja. Le të lëndohet kush don, tjetër këto, kishe pi vjen keq, kishe kështu që bohën kishe asisane, mu nuk më interesan, unë e bëj. Se jam që kjo. është karakteri jam. Nëse, Këtu vetëm duhet me, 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 me u gjetë kompromisi mes karakteresh, vetëm duhet me, me fillu me u kriju një farë tip bilansi i mendimeve edhe me fillu me u respektu, do me thonë, mendimet e... Nuk mund është me, me bo bilanc. Ulu mirë. Jo, s'ka lidhje mirë jam unë. Nuk mund është me bo bilanc, se këtu janë karakteret ndryshme. Po, Tu i ki tri. Po, pikërisht se janë duhet... që i bojnë këta, na i kena bo më ti. A je të kuptu, se cili person kena kalu në këtu sene. Bilanc në kuptimin e, do me thonë, me, me, me u bo... Do të me gjetë gjuhë të përbashkët, po do po, me thonë. Që këta jam të e thonë. Gjuhë të përbashkët. E që kjo është për me gjetë gjuhë të përbashkët, do të dikush me bo tolerime, dikush me pranu qysh je, qysh është. Ajo është kompromis. Edhe që kjo, kompromisi. Unë pe di që po du me thonë, se jem të e spjegu kështu ma shqiptarski. Që kjo, e këtu, do të më konën pa sherr. Shka të ka... Mos me, mos me bo sherr. Jo ashtu. Ja, Allah, unë që ta shka kam direkt, a thamë. Ej. A këto, ka thonë, s'ka thonë, ai këtë ku ka kështu, jo. Fjollë që të më pëlqy kështu, mendimi jam. Fëmijëve janë ato. A është ashtu? Po unë tham, unë Ardet tham sot të më pëlqy që ky gjest, mendimi jam oshtën. Çka po thosh? Jo. Më mirë më nisën më mirë se. Pija pe këtina përparësi, kë po shkon ma përpara, mos t'jep vëmendje këtina. A din këse, këse budallakina. Këto janë budallakina Allah. Kur ta jep Zoti ty, ta ka dhënë Zoti. Hallall të koftë, a është ashtu. Ama do, ma, Ec përpara, ti dikush ma shumë, dikush ma pak, o do. Një sen se Qështu kuptoj. është jeta, Një sen lufta. Ardet të shqiptarët se kuptoj. Veç me rrok logjik. Unë që kam qef senet logjik me kallzu. Kur çdo njeri në botë ka sa dush. Universi ka sa dush për ty, për mu, për ty. qashtu? Se me pasën në natë i Arditit që ose kjo arrit me muzikë. Qashtu. Ky ka klienta, do me thoni pasa 50.000 klienta që kanë ngojnë muzikën tina, ty t'i ngojnë 50.000 tjerë, po 8 po. miliard, 9 miliard njerëz janë këtë botë. E, me, me pas i nati, është seni më budallakija. Se për çdo konin ka sa dush. Dash tesha ka sa dush, dash pare ka sa dush. Qashtu. Dash makina ka sa dush. Dash klienta ki sa dush. Po na i na interesan popull që kemi nati, pak me hec dikush përpara, au qartet. Po. Edhe nuk e din budalla se a di sa sakri, sa sa tekmin, sakrifikimin e ka arrit të na me pas që aty ku është. Si për shembull këtë vipat e këngëtarët të muzikës. Kujtohet se ata veç atë shka hekin. Kallzova një rast shkurtës ja kallzova për Cristiano Ronaldo. Po. E din, e ka rritë nona vetë pa babë. Edhe kur i kanë thonë, për u me shtatzane, i kanë thonë me hek, Kristianin. Edhe nuk e ka hek ajo. Ka ik me një vend tjetër me një shtet, po, ka jetu, e ka lind, edhe një gru që, që e pash, që e qiti, i ka dhonë akullore gjithë. I ka dhonë pa pare e kështu, u shku e ka lyp atë grunë Po, sot, e ka gjetë, se ka Duket McDonald's, hamburger e ka dhënë, hamburger, jo akullore, jo akullore më duket thotë. Ja, hamburger, po, McDonald's e kish pas dhënë. Akullore, hamburger, diçka e tillë nuk e di, se po, historia edhe i ka bo mirë, paramendo ti, nuk e ka harru, pa e din që ka rrit ajo, ka ik, e ka majt në bark, edhe unë e mendoj ngom, ata që janë e marrin atë kurajo, nonat, me lind vetë fmin edhe me rrit, unë e gjithë mendoj që ata fmi kanë me të bo shumë të suksesshëm, nuk e di, e kom qatë bindje. Edhe ai u bo ndër po, ndër ma të suksesshmit është në botë futballeri ma i forti. A që është? Janë mental, s'ka kush ma të fort, në tru është shumë i fort. Për që ata po të thëmë, edhe që e ka rrit e ka bo, po, e din edhe të mirën edhe të keqen, nuk është ignorant, Nuk është ju falenderus, a di njeri kur është i mirë, kur ti mas 10 vjetë, 20 vjetë nuk i ke harru të mirat e dikujna, edhe shkon fap i gjinësh, mas një kohe, që ajo është, unë e menoj që ashtu. Po du me thonë këto storit janë, unë i du këto storit që janë të vërteta. Unë i du storit logjik, unë kam qef logjik. Logjike dhe? Logjike, çka logjik më më prek, çka emocion s'ki shansë më më shit. Jo. A din do se dalin do, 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 do gurus të ta kallzu jetën, e se në aty si pësaj sen. A, shka, më ma kallzosh logjike, po. jetën të gojma. Logjike. Logjike, po. çdo sen shka logjike. Qa është, e vërteta. E vërteta. Po, qa ajo. Me të vërtetën dush më përballë. Se une me rrenë muj me të bo, se del rrena. Sot dhe bën, mas një jave, mas dy jave, mas një muj, mas një vjete, ko me dal ajo. Se del e vërteta. Ti s'munësh me mshef, s'munësh me mshef ftyrën. Ma mirë nuk ta thëmë jo. përballë, se që i thasha lidhje dhe 5 gishta ftyrë janë. 5 gishta ftyrë i kena. Po. Njeri që është... Ama une, unë jam konë lude gjithë qështu, edhe përpara, nuk është jam bo. Temperament, ki shihet se ka temperament, ki temperament shumë. Nuk kam temperament, po jam shpirtnisht e pastër, jam e pastër. Une nuk jam bo që tash, unë jam konë. Si fmi jam rrit, jam rrit pa babë, jam rrit me skamje, jam rrit me të mira, jam rrit me të këqija, kom luftu për jetë, kom luftu si krejt nanat, që luftojnë që e qesin një fmi një krijesë prej trupit, derisa ti e merr përsipër një fmi me qitë një krijesë, ti patjetër që dush mu kujdes për to. A është ashtu? Ajo nuk është që të bën të fort, Se çdo nanë e bën ata. Nuk ka nanë n'botë keqe. Nuk mendoj që ka. Asnjëherë. Krejt kena bo, ato s'janë kurgjo. Po, dush mu konë njerëzore. Mu konë e thjesht. Me jep dashuri, me jep respekt. Kjo vlen. Tjera shkojnë e vinë. Mirë o me dhonë dije, me dhonë vlerë, me dhonë e këshillë. Unë e këshillat i pranoj. I thomë edhe ditë, ar ditë. A jam qëtu keq, a përdin? Po, po, po. Se bëj gabime edhe unë, që për shembull, që u bona nervoz, u bona nervoz se është temperamenti jem, se nuk, në moment, ama pra, keq, me tendencë, me shku anash kështu, për munu me, me nxjerr ato keq, ato kur s'ja bëj që thojnë që atë vjen kuti, mos ja bë dikujna. Mos ja bë dikujna që atë vjen kuti, unë e kur s'ja kum bo që i vjen kuti dikujna. Kur, se s'e shfrytëzoj rastin, nuk du me, me marrë vëmendje, as pi këtina, as pi teje, as pi asnjëve. Normal. Hiq bre s'du, mujsha veç mirë me të bo. Pasha një Allah, veç mirë. Për keq kurr. Keq e din që me bo. Brrrr, me qitë naj fjalë pi goje, rrrr, në moment, ato e kam të keqe. Tash, s'muj me, me, me thonë se kam. Temperamenti e rrezikshëm njeri për një gabim temperament mundet me kushtu shumë një jetë. A din që... Jo, nuk të kushton, a din pse nuk të kushton? Ja, kanë parapo, e kanë parapo një njeri se pe një njeri se e ban një vrasje. O, ato janë nga... Jo, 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 ato janë gabime tjera. Një njeri se e ban një vrasje. Qatë moment se e ban vrasjen. Mas 5 minuta, kur të bjen racional, dhe më thonë, kur të bjen në sistem, i bjen pishmonit sistem. Ato janë gabime të rona. E po qaj 5 minutë që? Po qaj 5 minutë që i rrezikshëm. Që ti jo. hiku? Ti vish më pas të stëncu që ti. Rrëp. Ka jo, prek. Jo, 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 Atë shka pe toleroj edhe po hiki. S'po do me thonë se, se ki reagua gabim, po se pasi mor me... E pasi mor, do me thonë, qysh të ka thonë, e pasi mor ma shumë të rëndësishme se fakti me, me desh diçka. Do me thonë, ai të ka prek ma shumë në qysh të ka thonë, apo po, apo kupton? Po, e pse ka thonë, e ka thonë me besht. Me besht. Po thash, momenti, do me thonë, momenti do të mi hik. Me besht e ka thonë. Temperamento i rrezikshëm. O, nuk ja qet me mu, o vlla. Me çka dush? Me çka don? Nuk ja qet. Edhe emocionet Mos të lun viktimën tash. Që me më nxjerr mu keq, se s'mundë me më nxjerr keq. S'un ja thëmë nër sy. Ti je qykë, ti je qykë, ti je qykë, ti je qykë. Që kaq. Ai duhet veç si femër me më respektu, jo si Fjolla Morina, se kërkushi nuk jam. Hiç. Fjolla Morina, hajde, këngëtare, sens jam, hiç. Po si individ, si individ bre, si individ duhet me pas respekt. Mos bë loja të fmive, amaterski, mos um luj amaterski, luj si burrat o vlla. Hajde, a do me lu loj? A më kallë drejt. Hajde luj, hajde, unë e që po tjerë. Për çka? Për reagimin tam? Kur s'i bi pishmanit? E pse tha parë se i kërkoj falje? Familjes, po! Se familja është e shejtë. Familjes, po! Që unë në kam, livriti. A këtina, ja. Se kjo e bën me sherr. Nuk e bën me pa sherr. Po kjo e ka lojën amater. A din që është amateri? Kallëzoje që është amateri. E din me këve. Amater. Bëne me... Ashiqare bëne. Jo me munu mi bo dëm dikujna s'un më bën mu dëm. O vlla, edhe mu munu me... Tu munu kanë thonë dikush me të bo keq s'bën mirë. A e din? Po. E, Ajo mu nuk më intereson që ato bo jashtë e që janë të fol jashtë. Hiç s'të më interesu. Unë e folja temën. Ai po menon që i kum bo mirë unë. Jo, jo, s'i kum bo mirë. Hajt prit, prit, prit hala. Prit se të kallzoj unë. Unë e besoj edhe thash mendimin tem. Normal. Unë, ai vjen, veç ta lëshon një fjalë. Ciki, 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 si ata u mësu me këta. Ciki, ciki, me mu s'ka fjalë ashtu. Me mu si burrat. Të vërteta edhe si burrat si gru. Nesër, mas nesër me shku tash për shembull në gjysë finale, veç edhe dy më kanë, veç ti dhe ai. O, s'u më intereson mua, ashtu i finale, o vlla. O, nuk, una? Po, për shembull, ti duhet të... Haspolla së më hanë, që të e kom detyrë të vlla i madh në shpi, m'ja qitë bukën, si ja je mirë, një këse, një diçka, respekt, edhe kaq. Me to në shoqni, jo, shoku jam, unë në pesë gishta ftyri kam. Unë e shtatë të pështy nuk e lipi. Ja, s'e lipi jo në. Ki temperament shumë ki. O, s'kom temperament, foli me shpirt, o ludo, pasha besën. Që këtë, unë thamë, ki shumë, reagon shumë shpejt. Po reagoj se ta kthej se e di me çfarë tendence po ma, po ma thu, o vlla. E di mëre s'ki qa më kallzon. E di se ma kap truni, qa me bo që ma kap truni mu? A beson Fjollë se... Unë e shkollë nuk kam, që të ta thot Fjolla? Fjolla Morina shkollë nuk ka. Nuk do me thonë me pas shkollë. Po bish po të kallzoj unë, unë shkollë s'kam. Po kam tru zemër, zemrën, unë foli edhe me zemër edhe me tru. Po ma shumë me zemër. Ja, folsh me zemër është ma mirë si me tru. E foli me zemër, e që po të thëmë në ty? Me zemër foli, ti po më duki temperament. Apo që se ki fol me zemër? Po. Po, zot, tash pa tru, s'më ka lënë zoti, o vlla. Atë ditë ku, ja, ditë ku ja ke thonë atë fjalë, u konë tru, nuk u konë zemër. Atë lidha me ty, se zemër nuk i po, toleron në pas të fjalë. Po, o, o vlla, unë e thash unë zemrën e kam shumë të madhe. Po, po, qatë moment Njerëzit jashtë e din kush, kush jam unë, çfarë zemre kam, o burri dhe jo. Qofse po ki reagu, qatë ditë s'ki reagu me zemër, po ki reagu ma shumë me tru. Po, kum reagu se ai e meriton. O te, secili person e meriton, Qysh mi ja thonën, se ai e meriton se ai po bën gixhi gixhi gixhi, gixhi gixhi gixhi, vjen qëtu, ta lëshon një fjalë gixhi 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 edhe ik. Ai ai fjollë, diçka, po din kështu. Ai qatë lojë pe lun, amaterski, thash, pe lun. Ti nëse don debat, hajde debato me mu, për çka, për burrni, për granim, për rrugë, për telashe, për probleme, për heka, për çka po don? Unë jam gjendje me debatu. Për sene që i kanë gjush i gjetat mu, bum, bum, bum. Unë jam e fort, që kjo fjolla, dali thom, hajde një vlo se me kamera, hajde vlo, se unë e pju kallzoj, që kjo jam. Unë s'po më shefi, Shka e bjen, shka e bjen për ty me debati? Deba, debat me bua, çfarë debati po bën ai Ajo, mu? po ta dhon mendimin, për shembull, a debat për ty. Qysh? Me ta dhon dikush mendimin e vet, a debat për ty? Që s'unë ta jap mendimin tem. Kështu, këtu O, është një debat vend, për ty. veç pak, qysh e merr ti Big Brotherin kallzon ti mua, veç këto ama që të përgjegje. Big Brotherin? Si format, çka, çka, çka mendon Big ti Brother- që është Big Brotheri? Big Brother Hajde. është një mundësi, një platformë, se Po. ka një audiencë qaq masiv të madhe, për me dhona e vlerë të mirë, Po. për me tregu të mirë identitet, e, identitet, Po, për me tregu se jena popull i mirë, po, njerëz të mirë. njerëz të po, mirë, zemër mirë, normal se hajgaret janë, Po. Po edhe normale debatet, ko drejt më konë, Mirë, vetë vetja më konë. një, Po, ve- Big një. Brother, Big Brother, pas prom të për mu një platformë, se të ban të mundshme me tregu personalitetin tanë. Po, Personalitetin tënë, kush je ti, se kjo është pak e përzime. Kjo, këtu janë edhe njerëzit që nuk janë fa, fa, famous, edhe ka njerëz që nuk që janë famous, apo kom dy anë. Këtu është e përzime tashti, se u bo ma interesant. E kam bo. Nëse veç unë e kam folë me Dinin bukur gat, tha sa për me dash, na Këtu tha, është kanë persona- don, ja, kanë don, tha mujna me morë na vep shto. Se i kanë edhe pare, i kanë Po, kurse. që ta po të thëmë, jo, jo, këta e kanë bo shumë logjike edhe shumë Po, mirë. qashtu, kanë dojnë Dy e bo. andë, Kur i dy andë. Okej, Këtu duhesh me më s'u e blen kallzu me pak njeri, pare, e blen blen me ma shumë Ma pare, o Ludo, sigurisht. këtu duhesh me kallzu njeri real, Po. i drejt, që atë ka provu jeta, që atë ka sfidu Po, me dhona e jeta, farë këshill Me jashtë, jep, po. po, nice, Me gjithçka. përçu mesazhe Për të gjithçka. mira. Bravo. Me përcjell mesazhe. Këto, kjo është, apo kupton? Për Po dhe secilin. Big Brother edhe për jetën për jatina, se do më thonë publika ka qef me këshyrë se shka u ka ndodhë, do më thonë naj nerfin, naj ja rrokmi nerfin e njerëzve, Qa ashtu? se oni farë Qa ashtu? nerfi, se Qa ja rrokmi, e qa ja ka Big Brother. Kuadër të situatave të krijume, Qa ashtu, e Big Brother jeton për qësojna. po, Po unë po të kallzoj edhe diçka drejt. Menimi jam. Mos reagosh çdo sen shka të prek. Unë Akceptoj. reagoj, unë e se Sakt. fmit, o burr. Akceptimi ose një maj fort shka të ekziston të sakt, tjetë. sakt, Me akceptu. Po, me. Çdo sen vjen vetë vetë. sakt. Zot mos. Po që ashtu i kum lo, a di shumë unë, unë këtu jemi pa plan. Zot mos mune me thysh tash një kom. Po. Ose ankona 3 vjet, pse unë e jo arditi, pse fjolla, pse ai, ose akceptoj tham diçka e ka pas një farë domethënë kjo thymja, se që kjo thymja nashta më ka pshtu pinaj së darit, më ka pshtu pinaj Qa ashtu, e që ashtu thëm unë. Akceptoj, ti se ke akceptu çat më akceptu. Jo, nuk e, ato a, unë e kurse akceptoj. Ja, Okej. ja, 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 Ludo. Qërëm ti e ki shok, respekt, Jo, jo, krejt pa rregull. sha zotë me pa pas pa drejt. Gëm. Ti kisha thonë, E dhone dostin teme e, e, e ki bo gabim, qysh e thonë mbroj. shtemës huj, nona e dy thëmive dishu. Po, Po, ti kje veç e desh me fistan, a s'ta desh e fistanin, Po, fjo. Që kjo, Ludo, prej të... nuk ka lidhje për ata. Po, Ti t'ka mënyrën përku që që ma s'ka ka thonë. thonë, o Okej. vlo, unë e di, nuk i qa më kallzon. Jeta më ka bo me mësu shumë, o Ludo. Po dhe mu, Jeta më ka bo, unë i kum kuptu gjanat, i kum akceptu gjanat gjithmonë. A i ke akceptu çdo sen? I krejt i kum akceptu njetë. E shka ka Qa ndodhë më kur i ka akceptu? Shka ka A? ndodhë? Shka ka ndodhë kur i ka i ki akceptu senet? A ka ndosh çdo sen vend vetë? Ani? E po që kjo është? I Edhe kum sfidu, situacionin- i sfidoj une, unë i sfidoj. Edhe, më thash, A din veç çka nuk sfidoj une, a din për çka mërzit na njetë? Po. Për njerëzit që desin e që nuk kthehen ma. Që ata, mërzitesh që ata o i kujtoj gjithë, mërzit na, për ta. Edhe po, ata jemi që pjesë janë e jetës. ty bëjë stikvar sakata e kështu sun ju, sun qohen. Që ata më dhimen mu, se a di, këtë tërkush s'u më dhimet mu. Heq, kërkush Jo, s'u më valla, mu dhimet. më dhimen ma Kush- shumë ata se kush- kanë- se- Kush, kush dhimet? Ai gjë qaj se des, ai ai ka dek, Ai- po këta shka Shka masanena, më dhimet? A i ki, a i ki kom të durt? A i ki kom të durt? A ta ka dhonë Zoti shnetën? Po. A i ki krejt? Krejt du të më shumë i gra. Se cili bëthës vetë. Du të më i gra. Ti ktheve tash Krejt. temës, ti thotë. Jo, s'po kur kthej- des dikush, më dhimet ai se ka dek. Unë thash ma shumë më U dhimet ata merr se malli edhe më dhem shpirti. Për njerëz që ndrojnë jetë, o vlla. Po. Se për njerëz që janë Po ti shnosh e punë. mirë, Qa do ashtu? të migra se Qa cili ashtu? me punue. Mos prit pi kërkojna o vlla, se kërkush zjan. Po. Me t'jep sen. Dush me punu, a ke punu S'ka ti? ndodhur kush në histori, A ke punu? A ke punu ti? unë thash- Krejt kina punu, nona tona kanë punu, vllaznit na punojnë, motrat na punojnë. Do të me punu me gjallë o vlla. S'ki, mos më ish muzik, ky që është i tërkon, ishte në hund, dush më i ras hund. Nashta së dje pastrus, nesër ki më bo ku me diçka. Shefi pastrusit. A është ashtu? Qashtu është jeta, është sfida, nuk i, do të me mbijetu. Kjo është mbijetesa, o vlla. Kjo? Shat? Frikën, frikën ma të madhe ku e ki jetë, frika jote ma e madhe. Frika ma e madhe? Ose shka kish i bo në jetë mos me pas frikë? Shka kisha bo? Shka të nalë, po? Shka kish i bo, shka ki qef me bo në jetë, po se ki frikë nuk e ban? Kurgjo, nuk, nuk kam frikë kurgjo, pi kurgjo, vetë. Hiqa. Veç pej lumit Allah. Ata, po do më Po him rana unë, Veç pej lumit Allah kom frikë. Veç pej atina se apo bëj gabim, apo, apo jom, apo jom e mirë, apo jom, hala nuk e di. Hala s'i thom vetit që unë jem ma e mira. E kom shpirtin ma të mirë. Se nashta dikun kum gabu, tu munu me bo mirë, kum bo keq. A është ashtu? E për që ata, që aty të zoti, i thom, më falë se nashta jam hi n'gjynah. Veç lumit Allah. Për sene tjera nuk ma nin, heq. Apo ma një pak botën, se s'pe di. Pak që jam të njoftë, veç që tash, mësohet që ta prej meje po të si këshillë, mos reago shumë shpejt, se reagimit ban mu nervozu edhe ma shumë. Me persona si aj, duhet mu sill qatë mënyrë. Ti sa të më jepsh mu, shkas, unë e bëj. A është ashtu? Qysh sillesh ti me mu edhe unë ta kthej. Qashtu njëjtë. Qashtu. Unë e qashtu e kam. A mi me respektu, i respektoj të njëjtë. Ja qes kafën të njëjtë, secilit. Ajo për mu s'o kurgjo, ajo është përditshmëri. A po kupton? I bën edhe në shpi. Vjen një musafir, ja qet kafën çohesh vetë e qet, kush e qet, kush e lajti, kush e fshi, unë ato sene nuk i bëj. A nuk i shtin kry? A e ka fshi Alba, a e ka shtru Arditi, a bukën, a kush e ka shtrue? Ato janë sene të shpisë, o vlla. Qështu do të me jetu këtu? Për debate, kallzom ti naj, naj tjetër, naj sen. Bon naj çka tjetër, bjerëm risi ti mu. E jo kësi sene të fmive, me lujt me klikera. Qështu? Shyqyr çdo sen o kaluse. A? Kaluse, çdo sen kaluse. Po, mëre qysh jo veç shnosh me kanë. Kaluse. Veç shnosh me kanë. Se kejt bohan. Me një dhe malin xhep. Se Alba më shef krejt. A pse të shef Alba? Se është fmi dhe lun loja të qerdhes. A pëtën që kjo A Big Brother, ishallah nuk e mëson mi lujtë qëto loja. Jo, jo, ajo vetë si loja është lun, loja tjera s'lun. E pse e ban... S'kena, për shembull, sot me mëngjes nuk mujtëm me përgatit, se s'kena as thika, as piruna, as kurgjë. E çfarë logjike ka kjo? Logjikë qerdhes. Do më thonë, kindergarten. Ditën e parë, kur i marrë, 4 ditë s'kum pas peshkir, se i kam shif kitë peshkirat edhe dhe sa më ka thonë njëri. Valla, unë e ku po gjoj peshkir që aty për marrë. Po, po, nësë unë lava se s'po ta peshkir. Tash po. Unë e ku po gjoj. Nëse tash... Ai jam u marrë Arditit e rëzi. Peshkirat tash janë ekspozu, ja kanë gjetë. Po tash i kam shif kitë thikat, pirunat, bështekat. E pse e ban këtë punë? Se don me bo drama. Kjo i duket loja Big Brother asajna. Jo që se merë pika se i fshef peshkirat, atëherë zoti fort. Ajo ka fillu me make-up, me peshkira, tash me lugë. Edhe shtani i van jetë. Pse fjollë s'foltin me Albin, me thonë, pse i bashkë të sa? O, o, Ludo, nuk mirë marrë me kësi sene. Këto janë sene të vëgla për mu. Këto janë budallakina, pa lidhje. Kështu më doket femën e aftë, fol, gat, e spjegon sen. Secili e ka atë vetën. A mo kjo loja për bajka? Secili e ka atë vetën. Qatë armë e ka, qato e përdor. Qatë mënyrë. Qa me bo? Armë e dëpt. Tashti, qysh e marrin tjerët, është problemi secilit. Akceptoje situacionin edhe çdo sen bjen në vend vet. Unë e gjithë jem konë e tip pozitiv edhe i akceptoj krejt. Krejt botën, krejt botën e krejt këtë në ve akceptoj. Secilit. Qashtu. Secilit. Ti se akcepton për shembull po dikush me të prek. O, nuk është për me më prek. Unë e të thash që këtu janë... Sa ditë i bone ti shto? Një javë. Po qysh ti për një javë i zbulove krejt qëto sene? Veç pak të kallzoj një ty. Këto, këta hala kanë komplekse në vetveten. Një, dy, i thojnë njëni tjetrit, hajde, për shembull, na dy jena, unë e ti Arditi. Tash po na shkon neve muhabeti, a pe sheh. Edhe tash, a pe din, na tre, pe, pe çojna njëni tjetrin, e këta tjerët pi lajna. A je tu kuptue? Që, që se senet fmive? Këtu jenë senet fmive, o vlla. Ti rrindi vetë, qysh je, more qysh je, o vlla, qysh je, po du me të pa. Normal, kështu. Qa po jep ti, qa po bën ti, që si sene? E jo, kësej budallakina. Tash ti, këtu njeri që ka logjik, veç pak, e ka trunin të logjikshëm, e sheh. Edhe ti besoj që i vren, se i ki do vjetë, i kupton. Qa me folë për këto sene, veç, thuaj. Po secili e këshyr interesin e vet, me thot, nashta që i kjo se thot, i fole, mirë fole parzit, secili ka atë farë forcën e vet. E, secili e ka atë kaçikin e vet, sa më në bën. E tash unë mu marrë me lugë me piruna, a më ka hije mu mu marrë me lugë me piruna, me piruna, vlla. Jo, s'ja vlen. Me hup vakt, kamerat aty me hup vakt për piruna e luga, marre me na ni popullata. Po ty be. Unë e shof, ka zë drejt edhe një herë diçka. Big Brother e shof një zhvillim edhe për veten. Shumë. Mu konë qaq e fort si person, ose si, mos me të interesu definitiv se shka folin e shkujnë halki për ty. Mu nuk më intereson, as për para s'më ka interesu. Për para, kur jam konë që kom nis karrierën. Ko do njerëzve si pengon, është është një një. Veç familjen mos ma prek. Fëmi, non, bob, familjen, familjen s'du me m'prek. S'du me m'prek. Se e kom pikë dobt. Edhe kur është e kanë një merit, thonë po e kanë, a me pas dikën të keq e uli kryt edhe unë, thonë jo vëllaj po më vjen marre, s'më vjen marre pi kërkojna, se unë e karrierën e kum, e kum zhvillu vetë në jetën tem. Kërkush s'më ka nimu mua, a din kush më ka nimu, me që ata që kum punu, që aty më vej falenderona gjithë, ato nuk, kur njetë nuk ja hupi, Qështu. Jam falenderuse. Falenderuse. Mirënjohëse. Dush me konën. A ki ti shta mirënjohë? Shumë. Tepër. Une, jo veç për ata njerëz, po për Ludo jam një tip. Që për kre... Urno. Për krejt njerëzit. Di bre vetë. Për krejt njerëzit. Apo bën që tash. Unë jam një tip që për krejt njerëzit jam, edhe nëse ma ke kthy me të keq, unë ta kom kthy me të mirë. A je tu kuptu? Qa si njeri jam. Edhe ma ke kthy me të keq, unë ta kom bo të mirën. Apet. Hiç nuk ma ka, unë nuk e bëj për me ma kthy ti të mirën, unë s'ta bëj. A je tu kuptu? Nuk ta bëj të mirën, po pres valla ludo me ma kthy ti nesër. Jo, jo, unë e bëj vetëm për veten teme dhe për Po, po, kthej, apo po kthej, ke çdo, po kthej, ke karma, po karma po, po ekzistoj ke. Po. Kjo botë, kjo është kështu, balansa çdo sen po barazoj, ke si të keqen si të mirën. Po. Krejt po barazojshin. Po. Bone keq, mos harro se qit botë krejt kemi pagu. Krejt. Rrana ma masë thonë ja kemi pagu atje, ja krejt çto. Gjyshën, e kom pas gjyshën, nanën e nanës. I ka pas disa djem. Në fund, mas mirti, krejt secili jetën e vet, o vlla, na për puna, jashtë, te e din që shkojnë këto sene. Edhe, qa bona vendosa me marrë unë gjyshën. 99 vjet ka jetu, e kum majtë unë në shpi. E kum këqyrë gjyshën, e kum këqyrë nanën, e kum këqyrë qikën. Le këto, plus kum bo emën, në kapacitetin tem sa kum mujtë, nashta jo edhe shumë, po një farë forme, apo më kupton, jem munu me ndërtue, tak, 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 ka dole. Krejt ka pak jem munu mi, mi, mi këqyrën. Edhe, plus fëmijt, plus nanën, mu smu nana, me kancer. Paramendo, në mitër. I ka pas një 60, a qashtu diçka. 60, po. 60 diçka. Edhe, nejse e heki mitrën, u kry, nga isha në spital. E, qëta sa boj, shkojsha ushqejsha, nanën. Shkojsha u kthejsha te gjyshja. Paramendo ti. A e çojsha na për pushim me gjyshën, a krejt, krejt njerëzit të më qëshin qysh, eshtë isha e lajsha, u knaqke, me i poth ke dur të ludo. Më bëjke të ke, o zoti të ke, qka ti lëpshte ti pruft. Kur u dek, u dek në dur të mija, ludo. Krejt janë kanë, E çka të drejt, ka të drejt. A ki po sa a ki një vetën mirë kër i ki po të sene? Shumë, edhe jam krenare, edhe jam Jo, po, a ki një vetën mirë? Shumë. E që kjo është në të ndinja. Nuk ose ti ndimu ti dikuna, po se një vetën mirë, i ndimon ti dikuna. Pasha Oni farë se aj nalte ka ta jep një Kajke, i shkojshin lot kajke. Po, po ti a ki një vetën mirë? Unë e kum E po që kjo e interesant. Edhe, Që kjo e interesant. kur ju afrova, e poshtë që po dënë, e jalqova ilahin e Jusufit, të Elvis Nashit, të kryt. Edhe fillova me ja prek flokët, ka dale, durt, edhe poshtë që po do me dhonë shpirt, mami du jashtë, edhe ja ka pa dorën, i thash qësou, zemra e qësou, edhe gjoksi, e poshtë primarja që ju nal, e preka pulsin, filloj edhe pulsi me ra, edhe vdesh në durët mijat. Nejse... Sa vjeç? 99 vjetë. Uf, po se po, mija. shumë. Edhe mas nena e mora e lajta, unë, e lajta, e bënëm gati, krejt, edhe e kum vërroz vetë. Po. A mo kini vetën mirë? Po. Po në gjithmonë tham, kur ti ndihmon dikuna, ti i ndihmon për me një, kur e nin e ka një pranë denjë që Me bo, po dhe për vetën tonë. Kur a ke po një fukaras me adhon 5 euro. Aha. Ose një drek me ja pagu sa mirë një vetë. Po, që ashtu. Nuk do më thotë si ti një mua tina. Po do do njerëzit një muajnë për mi tregu botës jam të një mu, që e mund po. Pengon. Apo ti mundesh me një mu se është ndjenja e mirë, ndjenja e mirë. Ndjenja. Po ti dush mu konë paqe me vetë veta. Ti kini mu lokës tonë, po. gjyshës tonë. Po. Po ti s'ja ke tregu botës. Kur heq, kur, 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 kur heq, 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 Po, po, se ama e kini vetën mirë. As sfida që i kum kalu, kur heq, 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 me kërkon. Kur njët nuk, as nuk di mu ku kat, a di mu ku kat, o ku ku, o kjo, ajo. Qërë njeri kur e don një njeri, kur e don një njeri, po. edhe mos me një vetën mirë, du të me një mu. Se që shto më puna dashnjes. Une, a din që e kam një të keqe? Jo të keqe, po ka njerë thëmë ma mirë që jam unë e që kjo, e nuk, jam, nuk, nuk ngjasoj me tjertë. Edhe aj që më ka bo keq i kum bo mirë. Pse? Thuma qëto. Aj se ka bo keq, i po, ki bo mirë. Po. Ajo më, aj më ka bo keq, unë i kum bo mirë. Që kjo, që qëto e kam unë, pse e kam? Qëto nuk e kuptoj. Po, a di që më bën me menu, kur të nalna, thëmë, ma mirë që jam qështu, e s'jam si kërkush. A po kuptoj, jam pak ma e veçantë, jam e lidhë shumë me Zotin. Ma është, unë thash, mm fund ditës, e ki një vetën në regull, mm korrekt edhe e ki bo. Po. Aj se të ka damtu ty, aj e pagun çmimin tjetër nesh. Ja, e din që kom thonë? Karma. Veç ja lo Zotit. Ma mirë është me thonë, veç ja lo i lumit Allah. Alla, unë jam i bindum, 700.000% se karma. Karma. O, për çdo njeri. Për çdo njeri, e vërtet është kjo. Çdo njeri. Po. Mos me ndati se këtë boti me bo keq që mush me bo shka du se s'kthehet. Edhe po kthehet se s'ta merr menja bash në atë momentin si e mas mirë. Edhe këtë ka të ka dale kthehet, me në që si një farë energjie. Po. Që për që, se ki bo mirë, tash i ki të të mirat. E kam shmit, po. Jam shumë krenare dhe jam e lumtur. Mu nervozu e kam gjithë ato, ludo, nuk mund është me ma hek, jo ti, po kërkush heq. As nona jam, s'ka mujt me ma hek. Nonën e kam shumë, është intelektuale, është shumë e meqme, e ndjek politikën shumë. Edhe u munu ajo pak, a po din, me atë vetën, po unë e kam atë nervin, pak e kam nervin e babit, a më kupton, e kam ato. Atë nerv me mujtë me pas kontrol, ti? Që ato e kam, s'moj ludo, nuk moj bre, s'moj, e kallzoj, ma mirë e kallzoj. Pa, mësova të shka, mos reago. Që pësë unë të tham ti fjollë je, mos e merr shtash si ofendim, tham ti fjollë je lopë. Po, E ti nuk reagon. Leti, lopë nuk ma nin që më Po, po, thuti. ti nuk reagon, ajo të des. Nuk ma nin, o vlla për ata që më thuti mu. Për sen e tjera, mënyrën që shma thue, o Po, burri dhe E jo. kuptova, e kuptova, e kuptova. Mënyrën që shma thu. E kuptova. A je të kuptu? Se ju ato. Preke shpejt. Po. A na veç me çokolada këto jetojnë, a? Me chipsa? Kur kur s'nes me hangër?